Shikues ndërror, ju përshëndes, do të njemi së bashku me disa lajme të cilat lidhen me aktualitetin. Ministri i Punëve të Jashtme në mandatin teknik dhe kryetari i Partisë Socialiste të Serbisë Ivica Dacic ka komentuar lajmin se Kosova pritet të furnizohet nga Amerika me sistemin anti-tank Javelin. Në këtë drejtim, donse e ka pranuar se Serbia nuk ka forcë të ndalë një gjë të tillë, ai ka vazhduar të luajë të fortin duke theksuar këtu pra se Serbia nuk ka ndërmend të bëjë luftë, por po të donte Kosovën, nuk do ta ndihmonin asnjë milion Javelin. E ndjekim. Bëhet fjalë për një partneritet strategjik afatgjatë nga Amerika për të ndihmuar pavarësinë e Kosovës. Gjithçka që ka ndodhur që nga viti 1999 duhet të merret parasysh. E njëjta Amerikë, por dhe të tjerat, ishin ato që dje armatosën UÇK-n dhe tani po bëjnë të njëjtën gjë, citohet të këtë thënë Dačić. Por ai gjithashtu ka shtuar se armatosja e Kosovës është e qartë që synon forcimin e pavarësisë së Kosovës përmes forcimit të strukturave të saj të sigurisë, por në një pjesë të deklaratës së tij ai e ka pranuar se Serbia nuk ka se si ta kundërshtojë një gjë të tillë, ndonse siç ka pretenduar ai, kjo është në kundërshtim pra me rezolutën 1244. Ndjekim. Serbia duhet të zhvillojë marrëdhënie me ato vende që e njohin pavarësinë e Kosovës, dhe jo vetëm ta njohin atë, por dhe me ato që punojnë në promovimin e saj, madje dhe e armatosin atë. Ne duhet sepse duam të ruajmë paqen dhe stabilitetin, ka thënë mëtej Ivica Dačić. Por duke komentuar këtu edhe deklaratën e ministrit të jashtëm britanik David Cameron se Serbia është përfaqësuese e Rusisë, Dačić u shpreh se arsye vetme për një deklaratë të tillë është se Serbia nuk ka vendosur ende sanksione ndaj Rusisë. Ai gjithashtu kritikoi Kishën Ortodokse Serbe për refuzimin e pranimit të vizitës së Papës në Serbi, sepse beson se ndikimi i Vatikanit është jashtëzakonisht i rëndësishëm në botë, duke theksuar se Vatikani tani për tani nuk e ka njohur pavarësinë e Kosovës.